Decici feston me fitore tituj. Skuadra shqiptare, Decici nga Tuzi, me fitoren e saj ka arritur fitimin e titullit të kampionatit kombëtar në Maltësi. Është titulli i parë në historinë e skuadrës shqiptare e cila ka siguruar dhe biletën për në garat kualifikuese të Champions League. Decici kam poshtur me rezultatin 3-1 Arsenalin në takimin e javës së fundit. Futbolisti Abdulazmet Abdullaj shënoi me 2 gola në minutën 28 dhe 60, Anel Ashovic në atë të 40-ën, Cetkovic në minutën 76, realizoi për Arsenalin e Tivatit dhe Çiçi përfundoi në vend të parë me 70 pikë e Arsenalin në të shtatin me 42 pikë.